Të dërguarit përëndimor që do të vinë në Kosovë dhe Serbi do t'i kërkojnë dy vendeve që t'angazhojnë shumë më seriosisht në zbatimin e marve e shesorit. Washingtoni, Parisi dhe Berlini po logarisi në vazhdim në dialogut me ndërmjetësimin e bëhez dhe në përputhje me rëthanat, do t'i bëjnë presion kërëministit Albin Kurti dhe presidentit Aleksandr Vucic që të këthejnë në tryezën e bisedimeve. Gjarët e fundin në Kosovë të cilat ka ndryshuar në mënyrë dramatik atmosferën do t'i detyrojnë vizitorët të kërkojnë veprime konkrete, që Beogradit të dënojnë fuqishmë dhe pa më dyshe incidentin e fundit armatosur, si dhe që të dyja pale të angazhojnë shumë seriosisht në zbatimin e marveqësorit, shkruan Dermostat, duke ju referuar burimeve nga qarqit diplomatike përëndimore. Po të njëtë të burimet si të kënë thonë se pes që e madhe vjenë në Prishtin dhe Beograd me kërkesa dhe afate specifike, si dhe për të prezentuar pasoja specifike nësë refuzojnë zbatimin e marveqës. Zëdhënës i bashkimit Evropian, Peder Stanu i tha agjensis Beta se 15 përshkoj në bisedime, me pritë shmërit i qarta që të dyja pale të vazhdojnë proces në normalizimi të mardhoneve dhe të zbatojnë detyrimet e tyre pavones dhe pakushte. Joana Deimel, analiste e pavarur Gjermane për Balkani për ndimor dhe Evropën një glindore, tha për dermostat se fakti që kuindi pavarësisht luftrave në Ukrajin dhe lindjene mesme të cilat kërkojnë shumë dhe mëndje, vendosi që 15 të, të odhëtojnë në Beograd dhe Prishtin, dhe kjo të se sa shqetsuë zërëndësishmë është dhe Kjo në vetë vetë është një mesaj shumë i qartë. Dhe ilmet vlerëson gjithashtu se Aleksandrë Vucic është futu në qoshe pas dhe unës në bajnsk. Kuind me siguri do të pjës vetën se deri në qfar mase Vucic po mbajnë gjithë shkanë në kontrol dhe sa i besu është mështë i. Nuk janë vetëm shëbat që kanë deklaruar qartë se për gjejse 24 shtatorit duhet të ndikjen penalisht, vlerësoj analiste i Gjermane. Si pas dhe i mel fakti që Vucic zjodhi u në Pekin para samitit që u mbajt në Tiran dhe se i njëroj bëhen dhe vendet fëshinje, nuk e ndimon shumë dhe i tanin do, do të bje në gjonjë. A dëshiron vërtet Vucic të antarësot në bashkim në Evropian, a është ta i partneri dur, nëse jo sigurisht që do të shqyrtohet se në cilat pika, për shembul, mund të përdoren sankcionet e synuara kunder njerëzve të tjerë nga rethi i ngushti Vucic, theksoj Dejmel, si pasë cilës vetë normalizimi dhe zbatimi saj që tashmësh diskutuar dhe rënda korët do të ndimojt të dy vendet. Drago Ljubra Sheda studio që organizatës rruga e tre të re beson se lufta në Izrael, asë nuk do t'inga dalsoj, asë nuk do t'i shpejtoj proceset lidur me qështën e Kosovës, si basti normalizimi i mardhoni vendikot më shumë nga gjërat të tjera. Shohim se Franca ka kërcenuar me pezullimin e liberalizimi të vizave për Prishtinën, sepse dialogu nuk po përparon. Mendoj se proceset e normalizimi të mardhoneve janë më të ndikuara nga Beogradi dhe Prishtina se sa nga luftën në Izrael, dhe nuk do të ketë normalizim të plot të mardhoneve, sepse afati Për këtë është shumë i shkurtur, pas i vidin e arshëm ka zgjedhje edhe në shëba dhe bëhe, teksoj rasheta.